Kredite këqija janë një problem, ndërsa gjukata duhet të lejojnë përmbarimin që t'i ekzekutoj kolateralet. Ky ka qenë apeli i radhës i Ministrit të Drejtësisë për Gjyqtarët gjatë analizës vjetore të gjukatës së apelit të Tiranës dhe të gjukatave që janë në jurisdiksionin e saj. Ministri tha se së shpejti do t'i propozojë qeverisë një paketë të re ligjore që forcon rolin e përmbaruesit. Shumë shpejt, në pak ditë, do t'i propozojë Këshillit të Ministrave dhe më tej për t'i përcjellë Parlamentit një paketë ligjore edhe për këtë temë. Edhe për këtë çështje. Një paketë ligjore e cila sigurisht do duhet të forcojë më së pari rolin e përmbaruesit, sepse mesazhi që duam t'i japim është ky. Kush ka marrë kredi, duhet ta kthejë mbrapsht. Manjani ngriti si shqetësim respektimin orareve të gjyqeve dhe afatet e gjykimit, ku bëri apel që të përshpejtohen procedurat. Unë nuk dua të di se si del rezultati i vendimit, se nuk është puna ime ta bëj këtë. Por orarin e gjykimit është ABC-ja e çdo takimi, edhe kur del njeriu për qef, orarin e ka kur jo më në sallë gjyqi. Është e pa pranueshme. Ndërsa lidhur me çështjet e pronësisë, ai tha se mesazhi që prona nuk po shkon tek i Zoti, por tek më i Zoti, është një histori e vjetër. Kreu i drejtësisë kërkoi gjyqtarëve të përmirësojnë besimin e qytetarëve. Ndërsa kreu i sapo emëruar gjykatës apelit Hysni Demira i tha se në këtë gjykatë nuk do të pranohen më për gjykim, dosje që nuk janë të plotësuara me të gjitha vendimet. Ndërkohë që hedhja e shortit në këtë gjykatë do të jetë transparente edhe për publikun.